Kush është? Jam shfaqe, të marr më vonë. Kush është? Po që I shok. Alo, jam shfaqe. Është në shfaqe, është në shfaqe morti zotrin. Po, po. Juli, je një gjyshe kove të vjetra. Nuk ka ne që për qesh, jo. Okay. Ermal, je mbesa 18 vjeçare që vuan pak nga skleroza. Genti, je një mama pak më moderne se gjyshja. E prisja prej teje këtë. Hoç. Hoç na gjeti më të kishin nona. None, kape. Opa, goce. Oh, kape. O, më mami, tashi. Unë po merën, po flasën qikë në Facebook. Nuk janë për tira bateris. As për të kryt hundën? Jo. O, goce, leja celular se kam për ta thyë, për dy së balë. O, ju keqe nona, ju keqe nona. Gjyshe, gjyshe, kjo trikoja me sa shtiza bëhet? Me 16, dy pra ke ndorë që na qa veshët këtë të shi. Pas taj stash triko, thash papuqe. O, po se së më thefi? Si fillot. Si bëhet kjo për s'kena fsu kur, për që keni këto urdra për qunë. Si fillot. Gjyshe. E mërë gjyshe, t'ke qenë gjyshe aty. O, gjyshe. Urdëro. Asi u bo kjo Shqipëri më të keqen. Asi u bo kjo Shqipëria. Si u bo, Migjusha, si u bës? Mire ka thonë Faik Konica. Ke ledzu Faik Konica, minon? E kom ledzu ko teme. Edhe si e thotaj, o Shqipëri të kom dhistë kuptova si herë. Po ku e ke rimën mi? Pse s'me doli rima mu? E pa pse s'doli rima? Gjusha, se ke miksuar Faik Konica me Doktor Flori, edhe i ke edhe i qik Kastrozizo ati. A, ka pas kam nga tru me të keqen. Gjyshe, gjyshe, o gjyshe, kur ke qenë reti, a ke pasu të dashur? E, njërë një ave kisha racion. Që kemi këto mua betë, mi? Që kemi këto mua betë i që të rëgjën kosës? I kena qërut, ke që nona, i kena heq fjet, e në masanej. O gjyshe, nuk po të thema ke ngrën ma shurka, po thema ke pasu të dashur. Që është ajo me? Të dashur! Me të lona ka që gëhe. Gjyshe, je shumë old fashion. Ta shi për e shkry në Facebook që je, që unë kam një gjyshe old fashion. O, jasë! Qa e s'ke të ty? Jo, jasëk, me t'ke qenë gjyshja, jasëk. Qa është jasëku? Jasëk është si me thonë, me det. Qa është me detin? Me det është to bestraf kula. Po to bestraf kula, qa është? Ke qenë mami, mos ja vërre. Se gjyshja ka qenë dashnorja Sultan Muratit në rrëfimin e tretë krujës. Para ne I fletë kështu. A, po kjo I shpikon gjitha. To be straf kulla, si me thonë Gjanan. Oh, shit. Po e shkruaj në status. Qa është kjo me të keqen, mami? Qa është kjo statusi? Është status, të jetë mundësin që të shpresh gjendjen tënde emocionale të momentit. Që ta marrin gjithë të shife. Linda për shumë të ashtë në këtë moment po kruan kokën. Jo. Ua, kjo është e mrekullueshme. Bëj një sa ullë në një karrige. Në qafsh mu. Po. Në qafsh mu të keqen, mami. Shkruja ty më vret shumë teli së tjenave këtu. Mami. Mamin tim. Mamin tim e vret teli së tjenave. A, të keqen, mami. Okej. O, të keqen gjyshja. Shkruja ty që gjyshja sot në mëngjes bëri kakën. Shkruja që ka të... O, gjyshe, nuk shkruen gjitha gjyra shur... Zakonisht në Facebook shkruen më shumë anglisht. Gjyshja ime në mëngjes has made the shit. O, pëtë shi, unë e bona, e shiten asë shiten unë se di. Sa, what the fuck është kjo punë, mërë? Gjenti, sa po ke marrë vesh, ligjin bimeshkuj që ushtrojnë dhundaj femrave. Qyqja me, a morë vesh që ka po vakimi? Që ka bo mi? Që ka po qeveria mi? Hë, mami, ma thuaj që ta shkruen në Facebook direk. Kanë zirë një ligjë për burra që rafin gratë. 5 vjetë mrejna, kush prej grunë me dorë. E pa ka publikuar Beni, po I bëj like direk. A mon me këto ligjet këshumet keqe nona. Po burri që sërëf gru, nuk o burë me të keqen në. Po leni të keqen, po që këj ligjë, po gruja që nuk rifet, së shgru, I hum të optimi. Nëna, këj ligjë gjyshe është cool. Qa është mëre? është cool. është cool. O, hiku kora koha tullave më të keqen në. Mosja bërre. Po të po mërë mi vesh kështu. E di si të vinte dora me kalon fëtyra për jo.
si bor pastruse, gap. Moj mama. Po që i thua më i rëty, mos ja vërë emër, se kjo është, e di që na bëri vjetë kjo. Kjo na iku me një motociklist. Oh. Po mi, më dilte në përblok, më nxirte tangat deri këtu me zi e mblodhëm shtëpi. Wow, që më të gjon këta? Më iku me stil wingsat. Buri tem, më ka pas raf për çdo ditë, që bote dita. Wow, dhe, kjo është të mërsh me Gjyshja. Ma dje, një gjoti Gjyshja të ashtë edhe mësa. Nga një herë që së më rifte, u bëjshë amerak. Sikur sot të ndash të kote funit. Moj ma. Se më dhim të gjithë trupi, ma se i thosha me vite, pa leke ka raf kjo sot që zvika të moj unë. Moj mama, po që mëson këto gjera, moj mama? Po të kjo është skandaloze. Gjyshja. Buri duhet një dit po, një dit jo. Një dit ndoshta. Ta mari qik vetën gruja, të qeqi qik ftyra, që shkjë mua bet? Ska. Get away, Gjyshja. I don't agree with you. Oh, me të keqe, no, na me janë të keqe. Blu me të keqe, se janë gri. Oh, Gjyshja, Gjyshja, ti e same shit every day. Every day? Yes, yes, every day. Jam kundra mendimeve tua dhe jam kategorikisht kundra dhunës mbi gruan. Mos i fol Gjyshja shumë se do filloj të vishet si Rihana. Do na morësh Gjyshja në qafë. Ah, Rihana, unë edhe pak... O Gjyshja, e diti që mua një ditë për shumë më preku i dashuri. Oh, po, të rafi mëj? Më vuri dorën. Të vuri të rafi mëj? Ju thaf të dora? Po, në qoset ka raf, aq mirë ta ka bom me të të keqin nona? Ta marrësh për burë, aje është burë, aje që tref. E keni gjua shprejnë, aje që tref, tref. Jo më që do, që do. O Gjyshja, po qa thua këshu, unë po të them, më futi duart, jo se më vuri dorën, a këto, jo se më rafi. I sekon ti, që kur kje dashnorti mu, kje dashnorti? Po jo mi mami, si pas kam dashnorën. Unë që kur unë dava nga ti, ku se më kapim me benin që i kështë, dhe thonë tani që jesh me landin. Unë dava me semin se më kështë, e kështë pa atë që isha me arditin dhe i kështë thënë kështë është edhe me mu. Se më ngrive gjak, unë thashtë se ke kap dashnorë. Po jo, mi mame qafet. Unë vetëm të të gjithë. O shere, o shere. Le t'i ketë ca vitet lirshme se do t'i blokohen komet në shumë. Albano, je fishkëllue si poshtë dritares. Qafumi, gjyshe. Po jo se na bite fare. Po që e kina pas ne, kur u martojshin e i blokojshin komet mërë. Po si? Qa është kjo kanarin që nga ka arë poshtë balkonën mi? Më duke se është tiku. Tiku? Po. Ku shë kjo më? Tiku të fiku. Po kjo që e ka kjo më fishka leka si polit së trafiku. Që di se ke status i tikut. I tikut nuk që nga që po fishka lej. Harë qënë, do fara lullet tjelje? Hek, hec! Dhe i kërë e pëtëthem. Ikë se nuk del goca sot. Rrugaq, maskara. Di, ore, kush është ky më, di, ore, se ta njotë të tatë, ha? Po kjo, qarë thotë më të keqin nona, kush është ky dhe ta njotë të tatë, qarë thotë më të keqin nona? E njofë se tjatë teme? Ja, njo babën. Që i ka quni fishkullator? Ore, quno? O, fishkullime? I ka nej, se ta njofë dhe Gjyshin. Hec, rrugëç, nuk del goca sot. Qa quni sa këm gullës i qeka kjo ma hoqit rurin. Po hajde o mami, ta shi lërë të shi atë punë. Po dilmi. Këtë dalë gotë mërë. Mlenë se pëdalun. O Gjyshja. Mlenë të shi se pëdalun. Po shko sa atë punë kanë ata, ta njërë. Mlenë të shi. Gjyshja në to. Ka për ta rafë ma e men. I'm against the world. A qëna. Po shkujet pas mam. A qëna. Qa ke ishi për ta? E rafi, e rafi. Po e kam palton se ishte shumë këmgullë se po dali po pi kafe me te. Shqyqe me Gjyshja po që... Po e kam palton, thash! E kja t'jemi në garderobë. Ja kësho. Ishte s'djallë simpatika e t'keqe nona. Shqyqe, atë kam thonë. Ta regullo Gjyshja ty, ta shi atë. Bë, sho, e sho. Ja kësho. Edhe këthe unë darkë, unë Gjyshja. Jo, bashkë, e ju keqe Gjyshja. I ke marë masat mbrojtë. Njëse, jo, i kam. Kitchen Gjyshja. Iku, iku, ja përsejtë.